në bas të teksteve shkencore ku do në bot, katërstinet, pramvera, vera vjeshta dhe dimri, kryohen prej rotulimit të tokës rreth djelit dhe rreth aksit të shmangur të saj. Zonat të ndryshme të tokës marin më shumë reze djeli në kohë të ndryshme të vitit dhe janë të nxehta gjatë këtyre periudhave. Zonat që marin më pak reze djeli janë të ftohta. Por siç dhe e kemi par tashmë, Allahu dhe Muhamedi na thonë se djeli përëndon në një bill të zi balte, dhe për këtë arsye është shumë më i vogël se toka. Nëse djeli është shumë më i vogël se toka dhe përëndon në një bill, pa dyshim që nuk mund të jetë shkaktari ndryshimeve të motit. Pra, çfarë e shkakton të nxehtin e verës dhe të ftohtin e dimrit? Përsëri këtë përgjigje na e jep Muhamedi. Në Islam ferri nuk është vetëm i nxehtë. Ka dhe pjesë të ftohtë të ferrit, i quajtur zamhari, për të torturuar njerëzit që nuk ju pëlqeni ftohti. Vera dhe dimri, sipas Muhamedit, shkaktohen nga pjesët e nxehta dhe të ftohta të ferrit. Tek Buhariu, në hadithin me numër 3260 lexojmë. Transmetoi Ebu Hurajra, i dërguar i Allahut tha: Zjarri i ferit ju ankua Zotit të ti duke thënë, o Zoti im, pjesë të ndryshme të mia gëlltisin njëra tjetrën. Kështu që ai e lejoj të marrë dy herë frymë, një herë në dimër dhe herën tjetër në verë, dhe kjo është arsyeja për të nxehtin e ashpër dhe të ftohtin e madh që ju shini tek moti. Fal Muhamedit tashmë dim që vera dhe dimri nuk shkaktohen nga rotullimi i tokës rreth dielli dhe rreth aksit të saj të anuar, siç pretendojnë shkencëtarët dhe kushto që ka përfunduar klasën e parë. Vera dhe dimri shkaktohen nga ferri që i flet Allahu dhe i thot ati, pjesët e mia të ftohta dhe të nxehta ndërhyjnë tek njëra tjetra, kështu që ti duhet të lejosh se cilën prej tyre të marrë frymë një herë në vit, dhe Allahu i lejoj që të marrin frymë. Me një njohuri të mahnitshme shkencore si kjo, më në fund mund të kuptojmë se përse të gjithë shkencëtarët më të mirë në botë janë arsimuar në shkollat islamike. Kjo e fundit ishte sarkazëm. Për shkak të ndikimit të Muhamedit dhe Kuranit, askush nuk shkon në shkollat islame për të mësuar shkencë.